Është e vetmja me mbulesë në këtë shkollë. Por, drejtoresha e shkollës teknike Nezhmeddin Nixha në Gjakov, Florentina Gjergjaj, dha leje për vendosjen e një sheje, që vajzës së klasës së 10 do të mund t'ja ndalante hyrjen brenda. Mbulesa brenda këti institucioni konsideroi e ndaluar krahas armëve të zjarrit e duhanit. Për këtë premten këtu erdhi edhe prindi vajzës, vetëse ky po beson se e gjitha kjo ka mundur të jetë një lëshim i rastit. Ka qenë gabim teknik, si çdo njeri bën gabime. Po diçka s'kam pa, s'kam vrejtë diçka ndër tërë asnjë instant. Dhe çfarë ka qenë? As vajza s'ka pa diçka asnjëherë. Stikeri u largua dje, teksa një mesimdhënës po thotë se nuk qëndroi për shumë kohë. Shkresa dje domun. Se kemi informacione që peti të thonë është vendos kjo. Ja, s'është vërtet. Por ndryshe thon nxënësit. Pantolla të shkruajm cigare këto i kum pa, ama për mbulesë se kum pa tonë, kum pa herën e parë. Vetë drejtoresha nuk deshi të flasë, ma dje nuk foli as për komentet negative që morri në rrjetet sociale. Me çka kom kërku? Unë jam deklaru, faleminderit shumë. Faleminderit. A ke lajmëruar rastin policia jo drejtoresh? Një veprim i tillë ka indignuar edhe qytetarët. Mbulesa mund krahasu me senet rrezikshme që janë mo hynë në rang me armë, me duhane, me këto nuk është në rregull. Një ditë më parë nga komuna thanë se kjo që ndodhe ishte veprim individual i shkollës.